Po them, pra janë bërë dëme, ju ka ardhur uji në banesë. Më ka ardhur uji, ka bërë një dëm të paparë. Megjithatë, një interesim, një më the, thash, bile ja bëra me dorë makinës policisë në Lezhë, as. S'erdhi askush të ndihmonte. Po fare! Jeton vetëm, o? Kam gruan të sëmurë, të paralizuar. Ka ardhur dikush ta shikojë bashkëshorten që jeni i sëmurë, i dytë moshuar? Është në kat dytë, i kisha këtu, në orën 1, pastaj e ngrita kalipeçi. E ndihmove vetë. Pa ekzagjerim e kam ngritur kalipeçi. Më mirë mos flas se. E kuptoj. Pra, edhe pse jeni në këtë situatë, askush nuk ka ardhur të shikojë Petritin që në çfarë gjendje. Po fare, disa vajti ujë këtu? Pra deri aty lart erdhi uji. Deri tani nuk ka pyetur një je i gjallë apo je i vdekur. Je shqiptar apo je.